Një tjetër pjesë e mitit të pavarësisë është edhe ajo që Ismail Qemali dhe burrat që e shoqëronin zgjodhën enkas datën e 28 nëntorit për të evokuar përmes saj atë që Skënderbeu bëri 5 shekuj më parë. Shpeshherë historia njësohet me vepra artistike dhe sidomos ato që luajnë rol më të madh janë filmat. Dhe shumica e shqiptarëve kanë vënë në gjitha takimet dhe në postimet në rrjetet sociale fokusohen tek fakti 28 nëntori u zgjodh në një asoci me 28 nëntorin në vitin 1443 kur Skënderbeu mbriti në Kruj për të ngritur flamurin dhe të zotja. Kjo është plotësisht një mitologji, nuk ka ekzistuar kurrë. E parë nuk është e faktuar as data e Skënderbeut, kam frikë se ka ardhur më pas, pra në bazë të asaj. Dhe e dyta, Ismail Qemali as nuk e ka menduar këtë gjë, shumica e njerëzve që u nisën atë ditë as nuk e njihnin Skënderbeun, as nuk e dinin flamurin e Shqipërisë, por shumë prej atyre që u mblodhën në Vlorë ishin krerë lokal që po kërcënoheshin nga Serbia dhe Greqia dhe nuk kishin ndonjë histori. Ka një, kjo është krejtësisht mitologjike, procesë verbale të mbledhjes së Vlorës dhe procesë verbale të gjitha takime, 7 mbledhjeve të kuvendit Vlorës dhe të mbledhjes si shpalli pavarësinë janë aty, as përmendet Skënderbeu në asnjërin prej tyre, as përmendet kjo datë. Kjo është pjesë e mitit, siç janë pjesë shumë dhe pop se kësaj pjesë mitit. Kam përshtypjen që shumica shqiptarëve e identifikojnë Ismail Qemalin me Sander Prosin më shumë se sa me fotot e tij origjinale. Të motit 1443, Skënderbeu ngriti në Kruj, lëmurin e Shqipnisë son!